O să-l propice squadra Iontani. Asani! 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 Stare! Yasir Asani! Do Natali në ëndër të gjithëve. Një top i rikuperuar mjaft mirë nga Mesi fushës nga Ramadani Bajrami. Goditja e Asanit ishte hyjsaj, hyjsaj. Pasimi për Asanin, edhe një Asani, edhe një Asani në qendër. Seferi! Seferi! Teulan Seferi! Vrasës Teulan Seferi e qon ai në rjet, por ishi vërtet të magjishëm, që të gjithë po ta shohin reaksionin nga penetrim. Edhe njëherë tjetër mrekullueshëm domi tek Taku. Taku edhe njëherë tjetër. Taku super asist. Mita! 3-0. Taku çfarë pasimi? Oh.